11 mos gaboje tentoi 11 po. E tentoi Ridvan Boda, atëherë ta bënte, ishte ministri i financave, sigurisht me edhe ministrën e kryeministit të kohës. Në kohë kjo është një ide e vjetër, e ka hedhur Gjerb Mejdani në viteve 98-99, dhe ka zoti Mejdani atëherë si president. Dhe ish guvernatori i Shkëlqim Cani. Po, dhe nuk e kam kuptuar kur pse nuk u bë. Po. Në një kohë ku Rrumpalla ishte më e madhe, le të themi. Dhe pse po kërkohet bëhet sot ku duket si Rrumpalla është më e vogël. Dhe këtu dalim tek ajo pyetja pse, pse? Çfarë do të uroja bëhet kjo? Pse bëhet kjo amnisti? E cilat janë arsyet që një qeveri e ndërmerr një nisëm të tillë? Çfarë do të uroja që Rrumpalla të jetë më i vogël, por faktikisht mesazh me çfarë po shikojmë? Presupozohet. Faktikisht është akoma, por unë se pas 98 është një vit e ca pas piramidave. Po, unë kam këto isha Rrumpalla zyrtare nga qeveria 96, kështu që temi atëherë faktikisht. Tani presupozohet. Shpresojmë, presupozohet. Pastaj ju e keni mendimin tuaj. Shpresojmë që do të kemi po një të ardhme më të mirë, po. Po vite kë pyetja juaj. Ja sa të votohet reforma elektorale. Po vite kë pyetja juaj. Po. Falja, unë e kam thënë edhe një emision tjetër me Muç Nano, falja është hyjnore, sepse është e drejta e njeriu të gaboj. Dhe për pasoj, më thënë, njerëzimi duhet falj, sepse duhet i njohësh tjetër të drejtën që të gaboj. Gabon individi, gabon biznesi dhe në një shoqëri si Shqipëria, në që hyrin në tranzicion pa ligje, pa rregulla, pa dashme, pa ministra. Pa dashme, për ta forcuar këtë, pra, unë mendoj që amnistia në fakt është në Shqipëri. Po, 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 është momenti kur shteti i kërkon falje shtetit të vet. Eksakt, sepse shteti ka qenë pa rregull ta. Ka qenë pa rregull. Eksakt, ata spiro. Pikërisht, pra. Tani po të kemi administratë më mirë e bëj, po pse se kemi tani more? Tani dorë tonë, është dorë shteti. Tani e drejta pra për të gabuar është normale. Dhe shoqëria duhet fal. Kështu që në këtë kuptim është parimore falja. Dhe prandaj në shumë vende të botës nuk është një histori shqiptare, në shumë vende të botës e kanë kryer këtë, Zvicra, Gjermania së fundi, shumë vende të tjera në zhvillim, Italia disa herë etj etj. Por duhet shikojmë tek motivet sepse është bërë dhe tek parakushtet që duhet të plotësojë një vend për ta bërë. Po folëm për Greqinë që e bën kohën e krizës 2008. Marrim rastin më tipik të Zvicrës. Zvicra ka bërë 4 herë dhe në fakt vetëm në 2 herët e fundit ka qenë e suksesshme. Pyetja është pse 2 herët e para nuk ishte e suksesshme? Dhe kjo është e rëndësishme. E dyta, pse Gjermani, kryerja e kësaj reforme ka dashur 8 muaj dhe derisa CDU-ja dhe SPD-ja kanë arritur në konsensus dhe në marrëveshje, pse? Sepse është falje që jep shoqëria, nuk e jep qeveria pra. Tek argumenti që thatë ju. Pra nuk është falje që bën kryeministri, unë, meqense jam kryeminist, do fal njerëzit. Jo zotni. Kjo është falje që shoqëria i njeh mëkatarët dhe u njeh të drejtën atyre që po juve pra, keni gabuar. Ose ta themi to. Unë që paguaj vazhdoni. Taksat në tregun. Pra, fal dikë që vetë si s'ka paguar. Dikë që s'ka paguar. Sepse për ndryshe ne përcjellim në një vend që s'ka respekt për ligjin, në një vend ku disiplina ndaj ligjit është taksat atë. Këto pra po thonë. Në një vend që disiplina ndaj ligjit është zero, ne inkurajojmë përsëri atë që shkel ligjin. Në këtë mënyrë. E dyta, moral hazard. E dyta, ne kemi bërë, nuk është hera e parë që po bëhet amnisti. Kemi bërë edhe para 2011, në fakt. Kemi bërë edhe kemi bërë në Mosgaboj deri tani 6 amnisti. Kanë qenë pse, sigurisht që kanë qenë të pjeshme. Pse kanë qenë të pjeshme? Sepse nuk është, edhe kur është kërkuar konsensus i politik, nuk është dhënë konsensus i politik. Dhe për pasoj, janë falur aq sa ka mundësi një qeveri me mandate detyrime. Që ka, që të falë disa detyrime. Dhe kjo është një e drejtë që buron nga gabimi dhe e administratës. Dhe vim tek motivet pse bëhen reformat, o këto faljet. Mund bëhen për qëllime administrative, sepse vetë administrata, sistemet tatymore ndryshojnë, etjere, etjere, njerëzit nuk i njohin ligjet dhe duhet jemi të bindur edhe biznese që kanë jurist në kompani me këtë shpeci që ndryshojnë ligjet. Shqipëri është e pa mundur të ndikë shpecin. Kështu që është e mundur që të vendosësh gabime që i mund të janë bërë. Një motiv i dytë mund të jenë motivet ekonomike. Kur vërtet një shoqëri gjykon që ne kemi një pasuri që është krijuar dhe është gjyna që të rri atje sepse një pasuri e papërdorur ka efektivitet zero. Dhe për pasoj duke e futur në sistem në mund të prodhojmë më shumë investime etj etj etj. Por e bën ama në moment kur je gati, ja? Tani ne kemi provuar. Bën në moment kur je gati, pra kur ti je gati të bësh ditën zero. Po, pra ti thua nga ky moment e tutje ama unë të kapus kohë. Po që do ta bësh këtë, do të thotë ti duhet. Ai je gati për këtë. Eksakt, pra që ta bësh këtë, kjo ka kushtin më themelor, që është duhet kryesh një reformë të thellë të administratës tatimore. Pra duhet ndryshosh sistemin tatimor, zotni. Nëse ti s'ke asnjë reformë fiskale, asnjë reformë sistemit tatimor, për çfarë bën këtë? Se ti duhet ta bësh kur thua un po adoptoj një sistem të ri tani dhe po fal gjithçka që ka kaluar. Për këtë arsye bëri Gjermania në 2004-ën. Disa ndryshime, apo jo? Disa ndryshime po shfaqen. Po këto ndryshime që janë bërë për bet më beter, se këto do të favorizojnë edhe më shumë ata si fiskale. Në TVSH. Po edhe kjo fundit TVSH-ja ata tim fitimi që janë në sistemin.
Këto vëshoja, këto janë propozime, dhe me këto propozime unë them që Shqipëria bën një regres të thellë. Po ndryshim, nuk është se s'përshoqërohet. Edhe një herë, nuk bëhet fjalë për ndryshim norma shtatimore, bëhet fjalë për sistem shtatimor, për administrim shtatimor. Megjithatë ne si biznes nuk kemi ke pjesa politike, ne shohim shohim pjesën si e shef biznesi. Biznesi, për mendimin ton, ne shohim si një çlirim të biznesit nga presioni politik. Sepse këto amnestit janë dhe një çlirim i biznesit nga presioni politik. Sepse dihet që në Shqipëri gjithmonë politika e ka përdorur këtë presion me administratën tatimore me këto për biznesin, për interesat e vetë, për e bëri dy herë Arben Ahmeta, e fali 430 milion dollar, e ke deklaratën Arben Ahmeta në parlament. 430 milion dollar i kemi fal parlament. E tha kështu apo jo? I kemi fal biznesit. Tani nuk e kuptoj këtë lloj falje këtu. Jo, patjetër, se çfarë kërkon biznesi që të fal? Për shembull nga pikpamja e bankave ne shikojmë që të dhënat e pasyrave financiare, jo këto dy vitet e fundit që sfut me detyrim që kur vete për kredi në bank duhet kesh po të gjitha pasyra që ke në tatime, po të paktën para dy vjetëve, pasyrat financiare të dorëzuara në tatime me ato që dorëzoheshin për të marrë kredi, s'kishin asnjë lidhje me njëra tjetrën. Tani biznesi çfarë do të legalizojë, çfarë do të amnistoj? Faktin që ka në pasyrat financiare ka më pak vlera se sa realisht zotron? Mund të ketë më pak, mund të ketë më shumë, sepse po më shumë s'ka asnjëherë se s'ka si e bën, se ishin më pak kanë, mund të. Në vite kanë po them manipuluar llogaritë, kanë gënjur me tatim fitimin, i kanë çortë çfarë pra me blesimin e kanë fryr fikivisht kur ka da kur po mirë po çfarë fitimi ka këtë direkt se ky ti të mbas sa nga ky moment çfarë do bëj do dalësh do të karrosh rroga do të karrosh eksakt do rregulloj llogarit dy bilanca apo pjesa e sigurisë do rregulloj llogarit për sa i përket ndërtimit ka një specifik tjetër parsi se Ariani tha që kompanitë ndërtimit janë të formalizuara ne e dimë që ndërtimi është një nga sektorët më informal, po. Ku jo, është ai informalitet i luar, pastrimi i parave ndodh më shumë. Sepse kemi pasur raste jo vetëm në Shqipëri, në gjithë botën, nuk është në Shqipëri. Treja sektor ndërtimi lojrat e fatit është në bashkuara, është në Europë, është kudo, nuk është rast. Nuk është fenomen shqiptar. Ne kemi në gjithë botën. Ne kemi raste që ndërtohen kulla